Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Gruaja tmerrohet nga i panjohuri që hyn në shtëpi të eksagjeron kërcimin për TikTok. Një grua e re ka thënë së fundmi se ka përjetuar momentin më të frikshëm të jetës së saj kur një burr hyri në shtëpinë e saj teksa po filmonte një video për të postuar në rrjetin TikTok. Hana Vajveret po filmonte veten duke kërcyer për platformën e zbavitjes, ku mbeti e paralizuar nga frika, teksa burri i panjohur hapte derën e balkonit të saj. Në një postim në Facebook ajo shkruante: "Dëgjova derën e balkonit tim që nisi të hapej. E shtangur lëviza drejt saj për ta mbyllur, por u shtanga kur ndjeva se forcën po e ushtronte një burr që e hapi." Vajveret thot më tej se e njohu burrin të cilin e kishte parë më herët duke u sjell vërdall pra ndërtesës së apartamentit të saj në qytetin Hagerstown, Maryland, SBA. Ajo shton se dhe herë të tjera ishte vënë në siklet nga burri, por fajësoj thjesht faksin se ishte i fiksuar dhe i paditur. Ishte momenti kur dola ball për ball me të në dyrën time, e dija se donte të më lëndonte. Ai mbante duart në xhepat e bluzës me kapuç dhe kishte një ngërdheshje në fytyrë. Foli diçka në spanjisht. Gruaja kishte dëgjuar që burri i bezdisshëm tha friends, por ajo ja kishte kthyer duke i thënë kush je ti e më pas i kërkoi të dilte për jashtë. Por burri nisi t'i afrohej dhe i foli në mënyrë pyetëse: "Unë jam shoku yt." Gruaja përsëri: "Jo të lutem, dil jashtë." Burri ishte tërhequr më parë për sërri në balkon dhe kishte shikuar nga dera para se të largohej. Vajveret shkoj në shtëpinë e fshinjes ku me njëherë të rriti policin. Policia Hagerstown tha në një deklarat se kishte arrestuar 36 vjeçarin Angel Moises Rodriguez Gomez për dhunim banesën të gradës së tretë, sulm fizik të gradës së dytë dhe shkatërim prone. Pas lirimit me kusht, burri kishte kaluar në dorë të autoriteteve të emigracionit. Pas publikimit të videos së frikshme, Vajveret shkruante: "Ky është momenti kur je duke regjistruar veten, duke kërcyer dhe një i fiksuar ngjitet në balkonin tënd për të hyrë brenda." Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.